Je vetë. Um, na tash kjo ka punë vetë. Kjo ka punë vetë. Kemi një pyetje, ë? Do mikrofoni. Është nuk është bisht miu ai, është antena e mikrofonit. Dakor? Po e emrin e vet e di? Macet e din emrin E apo? din emrin e tyre, po thjesht Se zgjedhin mos të qentë janë më përgjigjen. janë shumë më të mençur thonë apo jo? Jo, nuk ka lidhje. Domethënë Nuk edhe ka lidhje. macet, edhe macet janë, po thjesht kanë atë karakterin pak indiferent edhe keq kuptohen. Po këtë aktivitet e filloi në Itali. Po, si aktivitet e fillova në Itali, fillimisht duke provuar hedhjen dyshe me një instruktor, duke kuptuar që ishte diçka që doja ta bëja, të hidhesha vetëm, sepse instruktori në atë moment ishte diçka e tepërt për mua, sa arrita në tokë, gjë e parë që bëra, kisha babin aty që po priste, më pa njëri tjetrin në përsy, i tha instruktorit sa kushton kursi. Nuk fola. Babi e kuptoi më njëherë, nga që kishte një Çfarë ka ngrënë kjo? Ka ngrënë mish. Pas keni.